Në vijim të takimeve me drejtuesit e lartë të policis, Ministri Brëndshëm Taulant Balla premtoj kushte më të mira për efektivet e policis. Në takim me strukturat e korqës, Balla deklaroj se shumë shpet do të trajtojt problemi banimit për uniformat blu për ata që shërbejnë në qytetet të ndryshme, nga vendi ku kam familjen, e veçanërish për ata që kryojnë familje të reja. Si pas balës do t'i hape të rrugë aplikimeve për vitin 2023, duke njësër me 100 banesat e para do të kujdesen posaqërisht për rritjen e standartit të jetesis të punojnësve të policis dhe për përmërsimin e kushteve të shërbimit të gjdo punojnësi policie, që nga ato financiarit deri të kushtet e sërhimit, kur shërbejnë jashtë vend banimit, apo kryojnë familjet reja. Ndaj do të trajtojmë problemin e banimit për ata që shërbejnë në qytetet të ndryshme nga qytetet ku kanë familjen. Dhe gjithashtu do të hapim rrugën e aplikimeve për vitin 2023, duke e njësur me 100 banesat e para, të cilat do të jepen familjeve të reja të punojnësve të policisë. Gjithashtu, Ministri premtoj dhe sistemimin përfundimtar të dhe gjithë familjeve të policve të vrarë në kryet të detyrës. Në takimin me drejtojësit e policisë të korqës, Balla kërkoj më shumë luft intensive, nda krimit të organizuar, po kështu kërkoj nga punojësit e policisë kujdes të shtuar në komunikim me qytetarët. Ministri rendi të uland bala ka zhvilluar takime në qashtet të ndryshme me drejtojës të lartë të policisë me njëherë pas marisë të detyrës. Ndërsa vetëm pak ditë më parë me firmën e krye policit Muhammed Rumbullaku, u larguan disa dretues policie për të zvëndsuar me dretues të tjerë, me synimin dhe një një frimare të re për rendin dhe sigurin publike në vend.